Pse nuk mendua ta kishit atje, domon çaj të rikthe nga Shqipëria, nuk bëj. Në Kongo kam qenë unë, atje ka qenë edhe atje ka qenë në lulëzim mjekësia, ka qenë shumë shumë duke u zhvilluar. Në Kongo timë të gjithë kolegët e mi, ata që kemi qenë në të njëjtën klasë, tani janë në pozicione shumë të mira, në spitale më të mira në Turqi, edhe unë mund ta kisha imunitet të tillë, nuk ishte ndonjë gjë e jashtëzakonshme, sepse atëherë ishte shpërthimi i teknologjisë mjekësisë, sidomos për degën që jam unë. Të gjitha ato teknologjitë reja që shohim ne, lazeri ose teknologjitë tjera. Ku nisën ato? Ato kanë nisur mbas vitit 95, por suksesin e tyre e kanë arritur pikërisht mbas viteve 2000 dhe sidomos të themi, po them në botë, se në Shqipëri kanë arritur pak më vonë, mbas viteve 2000, diku aty te 2005-2006 ka pasur një boom të madh të këtyre teknologjive, pavarësisht se ato kanë filluar që në 95. Dhe tani kanë arritur thojë se kulmin e vetë, gjithë të teknologji që përdojnë në okulistik, flasë për degën time. Po, tani gjithë shka është. Po, përgjithsi edhe në mjekësi, dhe në ato vite ka pasur një revolucion, të themi, teknologjik, në zhvidhime teknologjike. Po mirë, ishet ju në këtë dilema, sepse gjërat nuk po shkonin keq, besoj, ndërko atja, dhe ju... Si erë dhe këtu? Unë kam ardhur këtu, në fakt, ka qenë kështu, të jesh në Stambol, të jesh student i mjekësisë, dhe më vonë të jesh specializant në një universitet, që është universitet qendror, të paktën në telefonin tënd do kesh të paktën një numër shumë të madh shqiptarësh, bashkë adetar, të cilët vinë për të kuruar në Stamboll. Duhet të dini që në atë kohë shumica e pacientëve në Shqipëri shkonin dhe kuroheshin në Turqi, për arsye të mungesës së vizave, për arsye të cilësisë së shërbimeve atje. Shqipëria nuk ka pasur shërbime mjekësore të tilla siç ka tani. Dhe ky numër ka ardhur duke rënë, por në atë kohë thuajse të gjithë ata që mundin të shkonin në Turqi, shkonin në Turqi. U duket edhe gjatë kohës Covidit, se gjithë aty shkuan. Covidi ka qenë më vonë, po. Jo, dua të them që në çdo kohë shqiptarët e kanë pasur një derë. Tani gjithmonë kanë qenë këto kontakte me shqiptarët. Edhe duke qenë se kanë qenë këto kontakte, njeriu gjithmonë ka menduar vendi vet, mund të vit punoj atje. Domethënë, ju e pat që pacientët tuaj ishin këtu. Po, ka qenë bosh në vitin që kam ardhur këtu, ka pasur shumë pak të themi zhvidime në drejtim të degës time, dhe kështu që njëri ju mendonë, si për çdo fushë tjetër, të çdo lloj dege, qoftë të mjekësisë ose jo të mjekësisë, njëri ju mendonë për të krijuar. Unë kam pasur dëshirë në Shqipëri, edhe në fillim e kam filluar me disa ditë, do me thëmë via disa ditë në javë. Po, më kujtohet që ju nuk ishet, ishet përthuj se njerë një javë. Në fillim, bile, kam qenë jashtë, largë edhe fëmive që më rrite, që në atë kohë ishin shumë të vegjë, sa kishin lindur, edhe kështu që me gjithë atë detyrimisht e bëja rrugën. Gjithmonë, në atë kohë filluan dhe këto udhëtime. Si ishte me rruga me autobus? Jo, si ishte me autobus, më. Filluan linjat e avionëve, po dhe ato nuk ishin çdo ditë, ishin në fillim ka qenë 3 ditë në javë. U bëm shok me të gjithë ata që shisnin biletat apo që ishin tek zyrat e linjave ajrore të atërshme. Pse ishte problem sa të gjej biletë? Po jo, i njifnim ata. Do më thënë, nga që u thonë një avion, gjithse 4 avion kishte, një avion ishte pak e shumë që shkonte i një linje të caktuar, dhe ati edhe njërëzit i njifje. Do më thënë, ati e dieshin se kush u thonte, shumica ishin tregtar, kishte edhe 2-3 mjek që lëviznin, kështu si puna ime. Edhe normalisht i njifje të gjithë, dhe me ata doje zdoje, be mua bet gjatë kohë, sepse unë u thoje çdo javë atëra, atëre u thoje çdo javë. Kurse tani u thoje shumë rallë. Fëmijët janë rritur, edhe puna këtu është bërë shumë me... Si ka ndryshuar puna, kur e nisët me tani? Puna ka ndryshuar në sensin që unë më përpara shkoja, në fillim fare shkoja çdo javë, do me thënë shkoja çdo javë them, ose vija çdo javë këtu. Tani ndryshoj dhe tjala, shkoja dhe vija. Shkoja. Kurse tani shkoj një në 3 javë, ose një në 2 javë kur kam mundësi, po një në 3 javë shkoj dhe shkoj vetëm një periudhë të shkurtër, 3 ose 5 ditë. Në muaj mund të jem, jo më shumë se 5 ditë mund të jem tek familja ime, ditët e tjera jam këtu. 5 ditë vetëm në muaj. Po, e gjithë kohë është këtu. Tani mund të komunikojmë. Nuk e mendoni që për shkakun thon ata të vim ne në Tiranë apo? Ata nuk e mendojnë, po un kam dashur që të di, se çdo njeri do që të ketë familjen ta ketë afër, po ata nuk janë rahat atje ku janë në qytetin e Stambollit. Fëmijët janë në shkollë. Janë në shkollë. Në shkollë. Do të gruaja punon? Po, është mjekë zonja. Sa ka menduar ndonjëherë eksperiencën? Nuk e kam menduar, është mirë atje ku është, ka klinikën e vet mjekësore, çdo gjë e ka, ndoshta do të jetë e pavarur, njerëzit gjithmonë edhe unë, edhe zonja, ndoshta kur janë mjekë duan që të kenë një, të themi në thonjë se një biznes të tyre ose një punë të tyre, nuk duan të jenë patjetër të kurzuar, po, sepse. Kështu që ajo ka bërë zgjedhjen e saj dhe ne kështu jemi të lumtur, nuk ka ndonjë problem, po gjithsesi koha dhe distanca është problem.
Po, ndërkohë, sa shumë janë shtuar pacientët? Sa shumë? Në, sa shumë, kjo, sa shumë është e dukshme. Fakti që 22 sot, 22 ndërhyrje. Këto kanë qenë vetëm ndërhyrje që filluan në orën 2:00 ora 3 kanë filluar mbas ditës dhe deri në orën që u takuan bashkë. Po pse sa janë ditë zakonisht? Janë të shkurtra. Normalisht para asaj kanë pasur ndërhyrje çik më të që zgjasin pak më shumë. Ne filloj un filloj normalisht në 7:30 të mëngjesit. Punën. Po, operacionet, të themi. Kurse un vetë shkoj në punë pak më para se ora 7. Edhe mbaroj vonë, para 2 ditësh ose 3 ditësh ne kaluam orën 12, domosdoshmë. Orën 12 të natës, e kaluam, ishim akoma në punë dhe sala e operacionit ishte hapur. Se ndonjëherë qillon që vin urgjencë. Kush vin operohet? Ka shumë njerëz nga vin. Vin nga Turqia tani, se s'ka mundsi. Nga Turqia kanë ardhur për ta. se normalisht tani çuditësh, po ne na vin pacient nga vende më të çuditshme. Ne mund të bëjmë një kuis të vogël të gjejmë se nuk mund ta imagjinoj dot se ka shtete që kanë ardhur pacient tek ne. Uh-huh. Është e çuditshme se si një pacient nga ai shtet mund të vi këtu. Por vin. Po ka urgjenca, ka pacientë që vin për shembull mbas ditë, vin në orën 7-8 mbas ditë ka pësuar një traumë, ka pësuar një goditje, edhe ka nevojë për operacion, mund të jetë i ngrënë, duhet të presi disa orë derisa të marrë anestezi, kështu që ka situata të tilla që detyrohemi të presim. Po normalisht për operacionet që janë të planifikuara, ne nuk lëmë orare të tilla. Lista e planifikimeve ndërkohë është lista shtohet, është shtuar, nga arkesa është shtuar, me gjitha të ne përpiqemi, po problemi unë me i matë është menagjimi i vizitave, të themi, ose... Po pra, nga vizitat, keni eqru pak dorë, tani që janë operacionet janë shtuar? Jam i detyruar të eqë dorë, po nuk është se kam në i dëshirë të madhe, gjithmonë duhet kemë komunikime me pacientin. Mundojmë të kontrolloj, unë përpiqem nga njëra anë, mjekët e tjerë të klinikës përpiqen nga anë tjetër. A, sepse në klinikë ka shumë mjek tani? Po, janë edhe 2 mjekët e tjerë që janë bashkë me mua. Shqiptar? Po, shqiptarja. Mjekët i kemi shqiptar, janë dy vajzë të reja, punojnë te klinika jo. Ndërkohë është klinika e syzeve, është gjithçka brenda klinikës. Çfarë ka të bëjë me syrin, ne i kemi brenda klinikës. Është aty. Mendoj që është, nuk e di, në fakt nuk e di ka të tjera, ka të mëdha për shkak se vetëm tek ju kanë vite që vi, po besoj është më e madhja në Shqipëri. Për sa i përket numrit të operacioneve, nuk e di, nuk është se kemi bërë ndonjë, por për numrin e operacioneve absolutisht nga ato që flasim me kolegët, mendoj që ne kemi një numër më të lartë ndërhyrjesh se çdo klinik tjetër që ndodhet në Republikën e Shqipërisë.